47% me 18% ishte bilanci I buxhetit të shtetit mes subvencioneve dhe transfereve me shpenzimet kapitale për vitin e kaluar. Paka shumë ky është trendi I shpenzimit të paras publike për 4 vjet nga qeveria që tash është në detyrë. Madje me 2022 shpenzimet kapitale ishin gati 4 herë më të vogla se subvencionet dhe transferet, por raporti I tillë ishte edhe me 2020 në qeverinë Hoti kur ishte edhe kohë pandemie. Ekonomistët vlerësojnë se qeveria Kurti kishte qasje tjetër ndaj menaxhimit të paras publike. Vendi dhe ekonomia zhvillohet më shumë nëse bëhet investime kapitale në projekte të infrastrukture që hap vende të reja të punës, sigurisht që do të kishin impaktin e vet pozitiv, do të kishin kriju hyra më shumë edhe do të kishin si për buxhetin e Kosovës, si për ngritjen e cilësisë së jetës, me siguri do të kishte edhe rritje ekonomike. Në disa raste pati kritika se subvencionet nuk patën ndikim real në zhvillimin ekonomik. Qeverisja Kurti ka orientuar buxhetin jo në interesin publik, por në interesat e caktuara që kanë lidhur drejtpërsëri me interesin e qeverisës, e në veçanti duke I harxhuar mjetet pa planifikim, duke mos harmonizuar objektiven e përmbajtjes me qeverisjen e tij. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, viti kur pati më së shumti shpenzime kapitale ishte 2008 me 40% në raport me subvencionet dhe transferet që ishin 28%.